1300 startimi i ko boba, si shef i ndrimit, Kosovën be, penzion e boba mi ko gotës e 70 vjetë. Po 2300 startimi kërkur si ka honë me rabon. Në herë startë e Kosovën be, me alpi në kurte në qune që i të sonë. Një nga mi ka të... Më në zërë, në kërë është e pa ndërshme, është, le, se këta po...